pushteti i drejtësisë ka qenë një ishull i izoluar. Askush nuk fliste për atë, të paktën publikisht, por çdo gjë ndodhte në atë, sepse edhe fakti që kemi korrupsion edhe në mes të qeveritarëve është edhe shumë faj i pushtetit të drejtësisë, sepse nëse do të kishte vepruar pushteti i drejtësisë, domethënë fakti që në politikë kemi korrupsion është faj i drejtësisë. Është edhe faj i drejtësisë. Për arsye sepse ju e dini shumë mirë që shteti funksionon me tre pushtetet e veta që kanë check and balance ndërmjet njëri tjetrit, që çfarë do të thotë për qytetarët e thjesht check and balance, do të thonë balanca i përket faktit që ne jemi të ndarë dhe ruajmë zonat tona, pra punën tonë që kemi, por nga ana tjetër çekojmë njëra tjetrën në mënyrë që të funksionojnë të tre pushtetet. Kjo do të thotë për shembull, pushteti legjislativ e dim shumë mirë që çekohet ose kontrollohet, jo në kuptimin e kontrollit politik, por në kuptimin e kontrollit të ligjshmërisë, shikohet nga gjykata kushtetuese. Ndërsa pushteti ekzekutiv janë gjykatat, për shembull, nëse ndodh një korrupsion ose një pushtetar është i korruptuar, atëherë duhet shkojë në duart e drejtësisë dhe drejtësia duhet japi drejtësi. Kjo është çështja. Prandaj dhe kjo deklaratë kishte të bënte me faktin që është edhe faj i pushtetit të drejtësisë që kemi jo vetëm gjyqtar korruptuar, po politikan korruptuar.